Aksident në vendin e punës humbi jetën shqiptari në Itali. Një 62 vjeçar shqiptar ka humbur jetën si pasojë një aksidenti në kantierin e ndërtimit ku punonte. Ngjarja ka ndodhur në Itali në Kazena. Shqiptari me inicialet AM humbi jetën rreth orës 12 e 15 të së premtes. Dinamika e aksidentit nuk është zbardhur e plot. Paraprakisht dyshohet se një mjet tip buldozer i cili do të ngarkonte në një kamion ka rrshkitur duke shtypur 62 vjeçarin. Në momentin që buldozeri po lëviste në rampa, ai papritur u përmbys dhe rambi shqiptarin. Kur mbëritën ekipet e urgjencës, nuk mund të bënin asgjë, pasi 62 vjeçari kishte humbur jetën. Policia po heton shkaqjet e aksidentit dhe po përpiqet të kuptojë pse rampa dështoi. A ishte pozicionuar keq apo për shkak të ndonjë defekti teknik.